Ngjarje rënd, sulmohet me thik shqiptari në tren, alarmohen pasagjerët dhe kërkojnë ndihmë. Bëhet me dije se një 20 vjeçar shqiptar është plagosur me thik dhe ndodhet në gjendje të rënd për jetën. Ngjarja rënd ka ndodhur në tren në Firenze në momentin që mjeti po lëviste nga Santa Maria Novella, por treni ndaloi në Rifredi për shkak të alarmit që kanë dhënë pasagjerët. Është një djalë, është shumë keq dhe plagosur me thik. Ka mbërtitur ata në tren dhe gjithçka ndaloi. Dy pasagjerë të pa identifikuar ishin afruar shqiptarit dhe kishin goditur ato me thik. Shqiptari është 20 vjeç dhe rezulton të jetë një qytetar pa probleme dhe i rregullt në Itali. Ai është dërguar më njëherë në spital për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore, ndërkohë që autorët janë shpallur në kërkim. Arsyet e sherrit që përfundoi në përdorimin e thikës ende nuk dihen.